Daja që ki Daja te nipi, pse po thu kërqysh ja nipi daj. Paga minimale, ma e ulta në Zvicër. Ma e ulta nër 5.000 s'ki. S'ka knaqësi, kushte ma të mira s'kemi pas kurrë. Qita gurbetçarë kur po vinë, po na bojnë kallabllak, po na bojnë që kapak. Kur ma shumë tesha s'kem pas, a kur ma deshëm se na shku. Se këta të rinjtë s'po dojnë mi vesh mo tesha. Jam gjë i burrat, unë jam set, unë jam gjë. Si ti ja? Po është zotin. Martonu, shtonu, zhvillone Kosovën, mbrone Kosovën. Pyetja është si e kaloni mes vete? Qysh? Si e kaloni ditën? Mes vete na dy. Ja, jo dy. Kur qysh? Cili nipi, cili daja? Daja që ki Daja te nipi. Pse po thu kërqysh ja nipi daj? Po shërgorna, po, vallaj. Jo, ja mirë, pëqojna, mirë, po ka përcemi. A po të ngan? Për rrallë që jam. Qa është tri ditë jam ardhë, pi Zvicre e Jo, dhe e këto pe merr atje shpesh. Një herë tjera. Që si merr ma shpesh? Ja tregu pak Zvicrën. Po i ka djemë Gjermani dhe nuk shkon ky. Jo, Se nuk pe deshë gurbetin e qa? Ja, po, po, na pëlqen gurbeti, po ma, ma tepër veni jonë. Thu, dajës kthehu daj. Gjithë, le Zvicrën. Po s'ka kushte edhe daja më kthy. Se nuk ka kushte i bën hizmet, edhe është veç me hallën, i duhen do kushte, i duhen do sene. Atje, që 45 vjetë kum nejt atje boll. Qysh është jeta atje, pse shkove? O, jeta, jeta. Ju, pse rrugat janë të mira. E, Duli kërë që tha që shta. Se këtë po thujnë qatë sa merë dhe po na shkojnë. Boll kum nejt vetë, pa gru, pa thmi, po s'mrami e mora hallën që në luftë dhe, ja. Sa është paga minimale, ma e ulta në Zvicër? Ma e ulta, nër 5.000 s'ki. Jo. Mjaftushme? Mjaft, po. A po harxhoni ma shumë atje kur po veni këtu? Valla edhe atje, po jeta është shtrejt. Po, valla. E këtu, që e merr me jo? Si është jetesa? Po, neve na doket kundre atje nuk ka. Edhe këtu po shkojnë boll. A ta ka prish daja në herë kallëzën? Jo, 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 daja është shumë burrë i mirë, shumë i rahat, shumë i gatshëm, me gjitha të mirat është. Kur që ja prish nipit. Po. Ti a ta ka prish nipit? Po, jo, jo naj makiato, jo naj kafe, jo naj drekë, që shtë... Naj kingjë, kingjë daja, kingjë. Do mish, do kingjë. Po, ne, ne këpulja, s'po kena kingjë gjatë ashtë. Jo, dhe as ka kingjë, as ka kurgjo. Rrallë. Da, daj. Daj, me nëzi që ku morë një për kurban. Po, bro. A ta ka prish ty nipin e herë? Cili është momenti që keni pas një moment interesant mes vete, në nip e daja, keni me tregu? Kena pasën do, do darë, s'pa do zjafete, do, kena pas do knaqsi këtu në herë, tash s'po kemi në kohën e fundit, se s'po mujmë i bëhëm bashkë. S'po mundëm gjithkush me dertet veta, me punë të veta, e shumë pak jemi, jemi të afrun, shumë pak jemi bashkun. Veç ka 2, 3, 3, 4 vetë, ta në diasporë, na, unë jam këtu vetëm me shoqe, djemtë, fëmijë jashtë krejt, s'ka knaqësi, kushte ma të mira s'kemi pas kurrë, as, as nuk, ka, nuk i kena pas, po knaqësi nuk ka, s'ki me kanë rrenë, s'ki me kanë, po bisedon, me kanë del, qita gurbetçarë kur po vinë, po na bojnë kallabllak, po na bojnë që kapak, po... Kur ma shumë tesha s'kem pas, a kur ma deshëm se na shku. Jo, ma doj. Se ma thuk shta? Se këta të rinjtë s'po dojnë mi vesh mo tesha. Unë edhe një këshillë, për shembull, si për ty, për shembull, gjeneratës juve, Mue po më brengos shumë fati jo, që s'po fejoni, s'po martoni, s'po shtoni. Tri, 20 vjet i kam, 20 vjet. Ti edhe 2 vjet i ki, ki afat. Se po thu që... Po tash, ako ish çiften sikur ti për shembull, 26 vjet, 7 vjet, 30 vjet të të edhe të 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 re. E çka është ajo? Po burra bre, a? Dhe sode. E, qa ashtu mund është me thonë, s'ka qarë burra. Mirë, s'po ka burra. Jo, mirë, ke thonë. Jo, unë jam, unë jam gjë i burrat. Unë jam set. Unë jam gjë. Si ti ja? Po është zotin. 25 raste i kum rregullu unë po qyre. Asnjë s'ka ndodhur për divorc ku jam ku unë ndërmjetësues. A me llogarit ashtu në ty që ma ke gjetë, më ke ratu. Llogarit edhe kry jave, unë o zënë në gjetë. E, e sa çifte deri sa ke bashkë? Për hajrë me njerë, që përna qate? Për hajrë, për hajrë. Një 25 çifte. Po. Suksesshme. Ku fillue prej dajve me teze, me nipa, me daj, me qëto, edhe i kum bashku edhe jenë rahatu. A jo... Ku kishe gjetë mu? Haj, një të jashtë ta këtë? Ta kisha gjetë, sikur me konë vlla e motër, unë s'hija atë. Se, se na sora puna? Nuk hija zahina, po ta gjoj partnerin çfarë duhet. Qysh e bën këtë punë? Çka i thua ti, çka më thu mu? I thom atij. A do të me të premtu diçka? Jo, i thom çdo kuj. Fejo me kohë, marto me kohë, shto me kohë, se na hupt Kosovën. Na hupt Kosovën, ti po mendon me shku jashtë. Edhe ata që s'mendojnë, edhe janë këtu, edhe rrinë këtu, po vanu, e vanojnë veten s'martohen. Kur të martohen, bojnë aventura edhe 2-3 vjet, që kalojnë 30-shin, 35-shin, kur të vjen mosha një thëmija apo asnjë, edhe Kosova plus migrimi që po bëhet Kosova shkoi. Në që aty kam qëllimin, që aty kam cilin. Po, rapik. Me i bashku dhe me, me pas Kosovën tamam me njerëz, se jo, na iku Kosova. Na ikën të rit, na ikën. Shkojnë të rit vendin vëlla shë. Shtatë fëmijë kam. Nëse këta djemt e qikat janë të rritshëm që i kam marrë me veti, a fëmija aty në, do të hajë për të marrë. Kanë me hup. Ata janë më të mirat e tha. Për tri. Martonu, shtonu, zhvillone Kosovën, mbrone Kosovën. Po në tash s'po ka burra. Jo, burra, po ka. Ditë sodet, po, ku mi gjetë? Po të gjellë. Unë që e kam, ti da telefon, ti që tre a katër, jo, ky s'po më pëlqen. Tre a katër shumë janë jam. Unë... Si janë se tre a katër shumë janë. Unë bi thom, unë bi thom, vajzave sikur ti për shembull. Bi thom që apo të në burrë për veti, apo të nxeti. Si të për veti. E, në dash për veti, si të marrë burrin ma të mirë se vetë, nuk e ki bash për veti. Si në kohë që dhe... Me mo një pak ma... Ma vërta, po në të ka men, në të ka sjellje, në të ka familje, në të ka rregull, në të ka edukim. Jo, vetëm figura, vetëm figura, si, aja figura sikur si andrra janë ato. E kini me atë ju të rritë. Të kqyrëm, të kqyrëm, tash unë po pres, masi mësit kë ke, që sa po, që sa kohë e bën këtë punë? Që sa kohë e bën këtë punë në mësitet? Me 20 vjetë e ma shumë, prej dhe para, dhe para lufte punën, nëse s'përshtatet, për shembull, me dalë sikur vëlla e motër, qeta partner, unë nuk edhe me më dhonë me mija euro se si, si se nuk shkon ja, që sa pëlqimi ta më. Nuk, nuk vazhdon ajo jetë. Çe, çka i thu ti djalit për shembull? Kur do në mësit? Djalit i kom thonë, djemtë, unë tre djem, gjashtë vajza, vajzat e mia 18, 19 vjet me djalë ngrëk në shtëpi vet. Vajzat e mia, djem, 25-in që ka kalue, ta unë i me vajza me djem i kam të martun, kanë në dy fëmijë e përpjetë, e ma shumë, deri në pesë. Jo, për qëta unë luftoj edhe më brengos fati juve trive që s'po muni me vendos, po lakmoni shumë, po zgjidhni shumë, mos e zgjidhni veç fikur. Zgjidhni, jo nuk zgjidhni. Jo. Që për mu mjafton veç të jetë punëtor dhe i familjes, që të dyja si t'i ka në rregull. Njeri, në to njeri personal, në të ka familje, në të ka, këtu kanë folë, këtu në herë, pleqtë kanë thonë, në të ka cungun pak. Jo, sikur sonte për shembull del në qytet, ka përkrahje që për që pa njoft kërkon familje saj, pa njoft edukatën e saj, sjelljen e saj, familjen e saj. Qërë hapni sytë, e merrni pak, po një vetëdije, edhe që po vendosni, ku po vendosni. E mos qyrni vetëm fort, vetëm fotografi. Daj, një për në fort, valla. Jo, jo, ma i fort e me do punë të mija, a kjo i fort. Ne, jo, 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 jo. Po është është në diasporë që 50 vjet, ky e ka xhepin, e ka katën, e ka plot. Xhepi ka se sa të posillë. Sa, bre banku ne, pse? Jo, pse? Me shpia, me banesa, me truje, po jesin vetë. Beso ja kum do fëmijë, ja din, ja kum do me tokë, me banesa, tri banesa, tre djem, me tokë, me këtë gjallë. Veç kur vini pushim edhe këta nuk rrinë këtu. Jo, vëllai, po shkojmë. Më shatitja, po shkojmë në deti, pa. Edhe, edhe në deti që si vjet, një po vjen tjetra një javë, dy në Turki, jo dhe në dy në Turki. Turki. A ti Shqipnia? Çka do të thotë daja për nip, nipi për daj? Hajde shpejt, të tregon atë nipi për daj. Vallai, nipi për daj për gjithçka. Edhe duhet me bon. Edhe daja për nip. Për para kon, një kon do thotë tradhtia tash jo. Këna së fjalë për para, çka Kush ka po drejt me rre? Doja nipin, a? E ja, tash jo. Jo, Tash po, s'mendoj. Unë e një fjalë, që ty shë ka me përpara, qysh theshe? A? Qysh theshe ma përpara? Përpara, po, nip e daj, jenë konë dashtën të gjithë. Kur o njeri, kur s'o njeri, kur gjë. E, mirë, po, be, përpara, i kanë tradhue nipat, daja nipin, nipi e dajën, e, e kanë prej. E, e tash jo, tash më s'ka, valla e s'panale tash tash, valla e kuku për neve. Unë i Që na ka gjetë? Intereson. Ju të S'ka gjen. Kena, unë jam zavend që tina, jam, e kena mësitin popullor në Skenderaj, përmes interneti, E, konta e. Enver Dajaku, E, ku bose vetë. e a ke pas? Në Zvicrë sa pa qenë. E ta gjon, unë e kam në Austri, kam në Itali, në Zvicër, ku dërë, aja gjon, edhe natën për, për mrena dhe ditë e ja vonë në gisht. Ai edhe unë e ndihmoj pja gjoj par ne, pi tham, hajde punojna, gjoj ti unë, veç bashkunojmë edhe ti martojna, ti ndihmojna. Po si një të interesun, e dini ku është, mu Me lejnë. pa gjen. Ja, ja. Haj, No, alo, po. Aj, jo. Bac faleminderit. Faleminderit edhe juve, se gjatë të kohë e bënë muhabet. Shumë faleminderit. Kalofshi mirë edhe jo. U kënaqëm muhabet.